24 maj është dita botërore e një sëmundje të rëndë e skizofrenisë, është konsideruar si një nga sëmundjet më të rënda të shëndetit mendor. Kosto emocionale e kësaj sëmundje për ata të cilët e vuajnë, por edhe për familjarët e tyre që duhet të qëndrojnë me ata të cilët janë të prekur nga kjo është shumë e lartë. Kjo sëmundje nuk kupton njohjen tepër të gabuar të një realiteti të brendshëm me të jashtëm, pra ngatron një situatë që është e vërtetë, ndoshta një situatë e cila nuk është e tillë, pra kanë edhe një përzierje emocionesh, ndoshta qëndrimesh, mënyrës se si shprehen kundrejt një ngjarje e cila ndodh, kanë është një njohje e gabuar e realitetit. Është thelbi psikotik i sëmundjes dhe që manifestohet me çrregullime të perceptimit, të mendimit, të emocioneve, të të folurit, por edhe të ndërveprimit me të tjerët. Por për më shumë do të shpjegoj edhe e ftuara jon, kemi kënaqësinë të kemi në studio Irena Thoma, e cila është doktore shkencash, psikiatre nga qendra spitalore Nën Tereza. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se vini gjithë. Faleminderit për ftesën. Ju pyesim pak për skizofrenin. U mundova të jepja një përkufizim të saj, që thamë është një njohje e gabuar, por edhe një mënyrë ndryshe të cilurit. Çfarë është konkretisht? Bëhet një përkufizim shumë të mirë në fakt. Pikërisht ato gjëra përmbledhen në sëmundjen e skizofrenisë, e cila është një sëmundje mjaft e rëndë. Ne në gjuhën tonë themi dhe kanceri i sëmundjeve mendore, sepse është sëmundja që në 30% të rasteve, pra në 30% të rasteve, jo në 100% të rasteve, por në 30% ka një ecuri progresive me rëndim të gjendjes dhe me instalim të atyre që ne i themi deficite të kognicionit ose deficite të rënda ose të thella të funksionimit. Do me thënë, ky grupi pacientve 30% është grup pacientës të cilët nuk reagojnë ndaj medikamenteve dhe detyrohesh që të bësh kombinim medikamentesh ose përdorim të medikamenteve të cilat kanë përdorin në format më të rënda dhe më refraktare të sëmundjes. Është një sëmundje e cila ka një kosto të lartë sociale dhe është një barë mjaft e rëndë e shoqërisë, sepse sëmundja fillon herët, fillon pikërisht në atë moshë kur individi do më thënë përgatitet për të përparuar nga ana akademike, është individi cili me kalimin e viteve pas, do më thënë, kryerjes shkollës apo marjes diplomës, mund të shfaqi simptomat të tilla të cilat e dëmtojnë për të kryer aktivitetin e përditshëm apo për të funksionuar në punë. Dhe kjo bën që këta pacient të invalidizohen. Dhe rritja e numrit pacientëve të cilët invalidizohen, sigurisht bëhet barë e rëndë si për shoqërinë. Doktoresha, shfaqet direkt në fazën kaq të rëndë në skizofreni, apo vjen një shfaqje graduale? Ke shumë të drejtë, nuk shfaqet në mënyrë të menjëhershme. Dhe një faktor parashikues për një ecuri më të mirë të sëmundjes, për një prognozë më të mirë, është kapja e hershme e sëmundjes. Do të thonë, njohja e simptomatikës, ndërhyrja në kohë sa më të shpejt që të jetë e mundur, me qëllim që mos të mbrimte kjo forma e rëndë ose refraktare që neve themi. Si kuptohet në fillim? Janë simptoma prodromale dhe ka një gjë shumë specifike skizofrenia. Prodromale do të thotë simptoma paraprake, jo simptoma që të jenë specifike dhe të bëjnë ty për të bëjnë mund si ta thuash si sëmundje, të jenë shumë të qarta simptomat dhe prandaj quhen periudha prodromale. Dhe kjo mund të zgjasë ndonjëherë edhe me vite të tëra, kjo faza prodromale. Mund të fillojë në moshën 14, 15, 13 vjeç, 16, pra në rinin e hershme. Dhe simptomat që mund të shfaqi është tërheqja, mbyllja në vetvete, shfaqja e një karakteri të më dhe ndryshe nga i që kemi konstatuar më parte personi një familjes, pra një humbje e vezullimit të personalitetit të pacientit, të karakterit të ti, një loj tërheqje, mbyllje në vetvete, individualizimi, momente mund të shihet edhe duke u futur natë, duke u zhytur në botën e vetë. Momente mund të shfaqi edhe interpretime për ambientin rrethues, për njerëzit, për familjarët. Mendime të cilat nuk janë të përputhshme me realitetin. Por ndonjëherë gjëra që nuk janë, e keni fjalën apo? Mendon gjëra që nuk janë të vërteta. Kurse të shohë gjëra që nuk janë, pastaj kalojmë në fazën tjetër të çrregullimeve, që quhen çrregullimet e percepcionit. Përpara se të kalojmë tek ajo faza, ju përmendët moshën 14 dhe 16 dhe përmendët dhe këto detajet si mbyllja në vetvete, ndoshta qenurit më pak social. Janë edhe pak
ndoshta nga simptomat e adoleshencës. Është shumë e vërtetë. Është pak e vështirë ndoshta edhe për të dalluar. Kjo është ajo që ngatron familjarët, kjo është ajo që ngatron njerëzit rreth rrotull dhe bëjnë të mendojnë ata që këta persona janë në një farë mënyrë janë shenjat e adoleshencës dhe nuk i përfillin si simptoma në fillim. Dhe me kalimin e kohës to vin duke u rënduar. Ka një gjë skizofrenia që ka një diversitet jashtëzakonshëm simptomash, që do të thotë ka një larmishmëri më shqip ta themi. Dhe nuk është se do me thënë, shikojmë një me diagnozën skizofreni dhe të jetë i njëjtë në pamje me një pacient tjetër që ka të njëjtën diagnozë skizofreni. Pra kanë dy, mund të jenë shumë të ndryshëm në tablo klinike dhe ndërko konkluzioni, të dy janë skizofreni. Dhe kjo është ajo që do me thënë ka nevojë të jashtëzakonshme që këta persona të vlerësohen nga specialist, psikiatër, në mënyrë të domosdoshme me qëllim që të saktësohet diagnoza. E një direkt, doktor, është një pacient kur vjen dhe është me skizofreni? Kur ka këtë diagnozë? Mjeku, e dalon mjeku? E dalon direkt? Pa tjetër, eksperienca, pa diskutim që ka vështirësit e veta. Okay. Po është e pa diskutushme dhe tjetra që eksperienca, vlerësimi, i vazhdushimi pacientëve, kontaktet e shpeshta me këta pacient, të bëjnë që ty të arrish në konkluzionin dhe ta saktësosh diagnozën, marja e holësishme informacionit, si nga vetë pacientit, por kryesisht nga familjarët dhe nga persona që kanë rreth rrotull. Kjo është shumë e rëndësishme, marja e informacionit. Unë do thosha një gjë shumë specifike që do më thënë e kam vënë re në punën time të përditshme, që do më thënë bëhen konsulta edhe psikoterapi me fëmijët, me të rinjt, me adoleshentët, me moshat e rritura, dhe informacioni merret nga vetëm pacienti. Vetë pacienti. Dhe kërkohet, po themi nga specialistët e kësaj fushe, kërkohet që të flasin vetëm për vetëm me pacientin. Qartë. Është jashtë zakonisht problematike kjo pjesë. Është gabuar. Pacienti është e gabuar, sepse pacienti vetë nuk mund t'i kuptoj të gjitha simptomat. Është ajo që ne i themi dëmtimi gjykimit, i aftësisë për të kuptuar që ka një problem. Dhe ai mund të shprehi simptomat të cilat, ose mund të shprehë ankesa dhe gjëra që në një farë mënyre një profesionist mund t'i shikoj si gjëra brenda realitetit. Mirë po, ka shumë rëndësi që kjo informacion të zgjerohet duke marrë të më dhënë të dhëna nga pjestarët e tjerë të familjes. Sepse mund të gabosh në diagnozë dhe mund të trajtosh në mënyrë të gabuar pacientin. Unë i bëj thirrje në këtë rast, i bëj thirrje, do më thënë, gjithë psikoterapeutëve, gjithë punojnësve të kësaj fushe, të cilët të mos për një person informacionin ta zgjerojnë për të, duke marrë nga familjarët, kryesisht nga prindrit. Prindrit nuk mund të gënjejnë. Prindrit nuk mund të gënjejnë, nuk mund të thonë atë që s'është e vërtet në lidhje me fëmijën e tyre. Kështu që ka shumë rëndësi marja informacioni nga anë e prindrëve dhe gjykimi pastaj i drejt nga psikoterapeuti apo për shkak të frikës se i diagnozën skizofreni. Jo, e kisha fjalën këtu, nuk e kuptojnë. Mund të mos e kuptojnë, po jo se gënjejnë. Mund të mos e kuptojnë që ka një problem të vërtet. Dhe mund ta shikojnë për shkak të padituris, mund ta shikojnë sjelljen si diçka normale dhe nuk e kuptojnë që ka nevojë për këtë. Por nëse mbërrin, pikërisht për shkak të stigmatizimit, jo, nëse kanë probleme vrapojnë të ndihmojnë. Vrapojnë të kërkojnë ndihmë pa diskutim. Kërkojnë ndihmë në drejtimin e gabuar, unë nuk e di këtë pjesë. Por ama kërkojnë ndihmë nëse shikojnë diçka që nuk shkon. Ajo që është e rëndësishme është që psikoterapeutët që kanë kontakt me këta persona duhet që informacionin ta kenë shumë të zgjeruar për të mbritur në konkluzion. Informacioni nga vetëm personi është i pamjaftueshëm për të mbritur në përfundimin. Rreth simptomave të sëmundjes, nuk po flas vetëm për skizofreni, por në përgjithësi për sëmundjet psikiatrike. E nisëm me etapën e parë që thatë në moshën 14-16 vjeçare nisën dhe shenjat e para, mbyllja apo perceptimi i gabuar i disa situatave. Çfarë vjen më pas? Cila është faza e dytë që ndoshta shtohen këto simptoma dhe mund dallohen? Të gjitha këto simptoma thellohen. Të gjitha këto thellohen, fillojnë të shfaqen çrregullime në të gjitha sferat, në të gjitha dimensionet, çrregullime edhe në perceptim, domethënë në perceptim, në të menduar, në të folur, në palpitacione, në prekje, në të gjitha këto. Çfarë kuptimi? Mund ta jepni një shembull? Për shembull, një shembull çfarë është kjo çrregullimi i të prekurit, po themi, i perceptimit të prekjes. Ndjejnë për shembull që kanë perceptim, që kanë ngacmime nga jashtë, që kanë prekje të trupit ose ngacmim të trupit, ndërkohë që ajo nuk ekziston. Sikur dikush tjetër, sikur dikush tjetër i prek, sikur dikush tjetër i lëshon rreze nga larg, sikur dikush tjetër i ka futur diçka në trup, chip po themi, apo ndonjë objekt tjetër i cili komandon lëvizjet. Domthonë këto ne i themi halucinacione ose çrregullime të perceptimit të formës interoceptive, të brendshme. Domthonë këto janë çrregullime që vijnë duke u rënduar me kalimin e kohës, fillojnë të izolohen, të mos komunikojnë, të kenë interpretime në lidhje me interpretime të
që nuk lidhen me realitetin, në lidhje me shokët, kolegët, njerëzit e familjes sidomos, me familjarët krijohet një armiqësi që ne i themi armiqësie pa motivuar, pa argumenta për të patur këtë lloj armiqësie. Me që jemi pa këtu, tek kjo fazë, mundet të ketë ndikime nga jashtë shfaqja e skizofrenisë, kur flas ndikime nga faktorët të jashtëm. Do me thonë, skizofrenia është sëmundje multifaktoriale, që do të thotë ekziston... Pra përdorimi drogës, mund të shfaqë? Është shumë e vërtet, është një pyetje shumë e drejtë kjo që më bënë, sepse janë bërë studime dhe kanë treguar që në një komunitet, në një grup të caktuar njerëzish, nëse nuk do përdorej, nëse nuk do përdorej droga, do kishim shumë herë më pak persona të diagnostikuar me skizofreni, sepse shërben, do me thonë, përdorimi i drograve për shpërthimin, për egzacerbimin ose shfaqjen e skizofrenisë. Cila drogë është ajo që... Të gjitha droga, sidomos këto drogat halucinante, do të thonë janë shumë të këqija në lidhje me sistemin nervor. Janë lëndë psikoaktive, të cilat dëmtojnë sistemin nervor. Dhe në një person i cili ka edhe faktor të tjerë të vegjël, futet edhe droga dhe bëhet faktor i madh. Jo më larg se sa dje ne ishim duke diskutuar pak për hashashin, kanabisin. Është mund të jetë dhe ai një stimulues, mund të jetë dhe ai një Po, edhe në lidhje me hashashin, shumë vërtet. Edhe në lidhje me hashashin. Edhe në lidhje me hashashin, droga që mund të përdoret më në masë. Absolutisht, absolutisht kjo është një, domethënë, një gjë shumë e keqe, shumë e keqe që ekziston në mit, në popullat, në njerëzit, në djemtë e rinj, në vajzat e reja, të cilët mendojnë që hashashi është diçka që nuk shkakton probleme. Është diçka e lehtë, është diçka bimore që nuk shkakton asnjë problem. Përkundrazi, hashashi është një drogë e cila shkakton probleme me kalimin e viteve. Shkakton shumë probleme me kalimin e viteve dhe persona të cilët përdorin hashashin, do më thënë vazhdimisht, por edhe njëherë, sepse po u bërë njëherë eksperimental, shumë shpejt mund të mbrish në abuzim pastaj, nuk është ndonjë gjë e jashtëzakonshme, kështu që nuk do të thotë kjo që mora 7 vite apo 8 vite, dhe atëherë kam rrezikun. Jo, ti mund ta fillosh si eksperimental dhe pastaj, do më thënë, në mënyrë graduale të kalosh në abuzim edhe gjithë simptomat e tjera. Dhe është e pa diskutueshme që shkakton problemet shëndetit mendor. Një pjesë mund të shkaktojë skizofreni, një pjesë mund të shkaktojë çrregullime të humorit, që është e pa diskutueshme, por dhe mund të shkaktojë atë që ne i themi sindroma e indiferentizmit. Këta persona bëhen jashtëzakonisht shumë të mefësht. Ulin dëshirën dhe kënaqësinë, bëhen të mefësht, bëhen të mefësht, bëhen pa iniciativa, bëhen pa motivacion, nuk kanë dëshirë domthonë të përparojnë, kanë disa mendime të cilat i bëjnë ata që të ngelen në atë nivel, të zhvillimit të vetes së tyre, të ulët. Domthonë kjo është problematika më e madhe. Pra nuk bëjnë përparim social këta individ, nuk bëjnë përparim akademik këta individ. Po të shikoj studentë mrekullueshëm që në vitet e para, domethënë pa përdorur hashashin, kanë një zhvillim shumë të mirë, janë studentë të shkëlqyer, pa pritur ti shikon ata që ndërpresin shkollën. Pse ndërpresin? Sepse mendojnë që fillojnë të kenë dhe çrregullime të menduar se ndikon në pjesën frontale të trurit. Pjesa frontale, truri, pjesa ballore, është zona që gjykon, që arsyeton, që logjikon drejt dhe pikërisht ndikimi në atë nivel bën që këta persona të fillojnë të gjykojnë jo në mënyrë të saktë dhe mos të shtojnë motivimin për veten e tyre, siç e ka çdo individ i cili ka dëshirë që të përparojë, të ecë përpara. Shumë doktorisha që e keni, domethënë, e prekni fort këtë pjesën e studentit që mundet të ndërpres studimet. Ka rastet studentëve të mjekësisë për shumë, që ju mund të keni patur që... Ka studentë të gjitha fushave. Studentë të gjitha fushave, edhe të mjekësisë, pa diskutim. Vështirëson e lodhen akoma dhe më shumë. Pra, ideja është i japi një sforcë shumë herë më të fort vetës, dhe në një herë kjo i kthe dhe në një bumerang dhe mund të shfaqë edhe një skizofrenit më vonshme. Të kuptoj drejtë. Pra, është rruga e gabuar që përdorin këta student për të menaxhuar stresin dhe ngarkesën e tyre në shkollë apo do të thënë në jetën në përditshmërinë e tyre. Është rruga më e gabuar që zgjedhin për të qetësuar veten e tyre. Lidhur me lëndët narkotike, po. Lidhur me lëndët narkotike dhe me mënyrë, me gjithë mënyrat e tjera të cilat janë të pashëndetshme, të cilat janë pashëndetshme. Pra, është shumë i rëndësishëm që sidomos. Çfarë është pashëndetshme? E pashëndetshme është të mos flesh mirë gjumë natën. Është i rëndësishëm gjumi natës. Shumë i rëndësishëm, nuk ka lidhje gjumi natës me gjumin e ditës. Sot të rinë flën ditën dhe rinë natën zgjuar. Për mua kjo është një problem shumë i madh. Së mund të rish deri në orën 5 të mëngjesit, domethënë në përmbi rrjetet sociale dhe pastaj të flësh gjithë para ditën. Edhe problemi në shëndetin mendor shkakton edhe qoftë gjumi. Dhe pagjumësia është një nga domethënë shenjat e para që sjell probleme të shëndetit mendor. Pra stili jetës është shumë i rëndësishëm. Gjumi tjetër? Gjumi, ushqyerja. Ushqyerja sa më e shëndetshme.
menaxhimi i xhicmiceve të përditshme. Xhicmicet e përditshme janë ato problemet e vogla që lindin ditë pas dite, ose qoftë problemet të mëdha. Ne nuk duhet i lëmë problemet të na vënë për poshtë. Ne problemet duhet vazhdojmë të përpiqemi të zgjidhim. Domthonë zgjidhja është ajo që na lehtëson stresin. Ajo që zgjidhet, dhe që e vëm në tavolinë problemin, përpiqemi ta zgjidhim. Ajo që zgjidhet zgjidhet, ajo që nuk zgjidhet, nuk mund të përplasim kokën në mur. Pra, menaxhimi i xhicmiceve të përditshme në mënyrë sa më të qetë është një mënyrë për të mbajtur trurin në formë. Sepse shpreha e popullit mos e vrit mendjen është shumë e goditur. Shumë e goditur. Në fakt, truri nuk duhet vrarë. Trupi, shëndeti fizik, edhe shëndeti fizik është shumë i rëndësishëm. Sepse një trup që vuan, ka dhe një mendje që vuan. Prandaj edhe pas domethënë pandemis, pati domethënë dhe rritje të numrit të personave me ankth apo personave me probleme të menduarit apo shpërtime të depresioneve. Ky numër, doktor Resha. Unë qita, po flas dot me shifra konkrete, po ju e ndjeni dhe vetë? Ne e ndjejmë pa diskutim, po unë nuk mund të them për shembull që është rritur kaq apo aq pa bërë një studim. Normalisht e ndjejmë, sepse ka pacientë të cilët thonë që unë kam qenë mirë deri një farë kohe, pasi kalova Covidin, po themi, ose pasi kaluam atë stresin e mbylljes, pata këto simptoma. Kështu që normal ka duhet të ketë rritje pa diskutim. Pra ka qenë lidhur me stresin e mbylljes, me këtë çështjen e izolimit. Qoftë me mbylljen, shumë faktor, jashtëzakonisht shumë faktor, nuk mund i vëmë domethënë pikën një gjëje domethënë. Mos e shumë ti e ndjeni në skizofreni apo e ndjeni në të gjitha llojet e çrregullimeve, edhe në ankth, edhe të gjitha llojet. Të cilat mund të jenë më të vogla. Më të vogla pa diskutim dhe që mjekohen. Edhe një gjë tjetër që dua të them, është krijuar një mit në popull që nëse ke probleme të shëndetit mendor, domethënë ti je i mbaruar e mbyll atë histori. Nuk është e vërtet. Nuk është as pak e vërtet. Sot kanë dalë medikamente shumë të mira, barna shumë të mira, të cilat ndihmojnë dhe përkundrazi, thuhet që nëse ti e trajton depresionin në mënyrë të rregullt dhe sipas protokolleve dhe mbështetur në këshillat mjekësore, ti nuk ke rrezik që në të ardhmen të pësosh demenca që vijnë pas depresioneve të zgjatura. Do të thonë depresionet e zgjatura, episodet e rënda të shpeshta depresive, në një moshë të caktuar fillojnë të shfaqin ato që quhen deficitet të kognicionit ose sindromat demenciale. Cili është ky depresion që është i gjatë? Sa vite? Pra, në përgjithësi depresioni që të quhet depresion duhet, domethënë ka disa kritere të depresionit. Për shembull, mund të shfaqë simptoma 2 ose 3 muaj, simptoma depresive, mërzitje, humor të rënë, pagjumësi, simptoma motivacionale, simptoma neurovegetative. Motivacionale do të thotë mos kesh energji, dëshirë, vullnet, kënaqësi, shije për aktivitetet e përditshme. Simptomat të tjera neurovegetative që janë simptomat fizike, që i themi ne me origjinë psikologjike, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Quhen simptoma neurovegetative, këto me mpirje trupi, me dhimbje gjoksi, me gjendje ankthi, me çpime në krahror. Do më thënë janë simptoma që lidhen me, por që ti quajmë të tila, duhet të përjashtojmë problemet organike që ti quajmë të tila. Po, që bëj një pyetje konkrete. Për para disa kohësh, besoj, u bë dhe pati dhe një vëmendje në media, ishte rasti i dhunuesit të ish kryeministrit Berisha, për cilën u foli dhe për një diagnozë, merrte një kur për shkak të shëndetit mendor. Dhe në mos gaboj, nuk e kujtoj ndoshta në më të mirën time, mund të ndimoj edhe regjia në prapa skem për një kërkim, kishte nota të skizofrenis, pra që regullimet të skizofrenis. Por, kurohi në kushtet e shtëpis, mundet që skizofrenia të mbahet në kontrol në kushtet e shtëpis, apo duhet jetë pa tjetër në... Dishtë të thotë që ne ti kemi të gjithë të pacientë me skizofreni, 1% të populatës, 1% e populacës, që unë nuk e di, do më po të bëjmë një llogaritje tani, vuan nga skizofrenia. Është një edhënë që ndodh jo vetëm në Shqipëri, po është një edhënë në gjithë botën. Do më thënë, 1% e popullsisë ti ta izolosh. Okay. Dhe bota ka bërë shumë përparime në këtë pjesë. Nuk do që ti izoloj këta pacient, nuk do që ti institucionalizoj. Këta pacient nëse ti i mbyll në ambiente në spitale të tilla, të cilët mund të jetojnë përjetësisht aty, ti i ke, domethënë, invalidizuar plotësisht, nuk i lë këta persona që ti jetojnë. Aq më tepër që unë thash që, domethënë, 100% mund të shtosh sëmundje dhe mund të shtosh disa atë paaftësinë e tij për të funksionuar në jetën e përditshme. Për shembull, nëse e mban për muaj të tërë një pacient në spital, ti ke institucionalizimin edhe të personave në burg, jo të personave me sëmundje mendore, të cilët
Ata duhet mjekohen, ata duhet mjekohen, te psikiatri her pas here duhet ndiqen në mënyrë të vazhdueshme nga psikiatri. A ka një protokoll që duhet ndjekur? Ka protokoll mjekimi dhe ka qendra komunitare të shëndetit mendor që përfshihet të gjithë ekipi multidisiplinar me psikiatrin, me punonjësin social, me punonjësin, me psikologun, me infermierin, dhe është një grup i cili merret me trajtimin e këtij pacienti. Është falas apo janë private? Janë qendra komunitare të shëndetit mendor që janë shtetërore të gjitha. Shtetërore, dhe publike, në Tiranë, në Tiranë ka 3 qendra të tilla të mëdha që kanë të mbuluar zonat e tyre dhe që trajtojnë këta pacient. Gjithë qëllimi është që njerëzit të kenë njohuri për problemin, të kuptojnë problemin që kanë dhe të kërkojnë ndihmën në vendin e duhur, sepse nuk e kërkojnë ndihmën në vendin e duhur. Në momentin që kërkojnë shërbimin popullor ndihmën. Ah, pra shkojnë te mjekët popullor kryesisht. Nuk jam kundra mjekëve shërbimi popullor. Shkojnë tek jam... kjo e kam shumë sinqertë. Shkojnë tek lexuesit e fatit. Pa diskutim. Më kanë bërë magji. Pa diskutim. Pa diskutim shkojnë. Dhe vjen nga familjarët kjo kryesisht? Nga familjarët. Nga familjarët. Të gjithë, domethënë të gjithë jemi të përfshirë në ato frikra, në ato lloj tensione se si mund ta zgjidhim problemin. Shkojnë ndonjëherë për shkak të hoxha ose tek pa diskutim që shkojnë, për... po mund jam e kënaqur të shkojnë te hoxha dhe te prifti sepse hoxha dhe prifti në një farë mënyrë kanë një lloj informacioni dhe ata nëse konstatojnë që këtu kemi vënëre që ka simptoma, se dhe ata kanë informacion sot, okay. E kuptojnë më mirë. Edhe ata shumë herë i drejtojnë në specialistët psikiatër. Shë e vërtet kja. Pa i drejtojnë ata të specialistët? I drejtojnë ata, sepse i japi një këshilë që unë mendoj që ka nevoj për të vizituar me një psikiatër. Është më shumë, nuk është problem emocional që mund të ndihmoj unë, apo problem... Më të mirë, ka dhe një diskutim shumë kove më përpare, këtë pastaj nuk di nëse mundet që të ndalimi apo jo. Po me që ju kemi ju në studio dhe mund të ndalimi sepse të skizofrenia. Besoni, doktor Resha, ose është komentuar egzorcizmi tek shëndeti mendor? Ose tek skizofrenia sepse rituali i egzorcizmit, i cili është edhe pushtimi në botën fetare, është pushtimi nga djajt. I qenjes njerëzore, shumë thonë që nuk ekziston. Mjekët disa mund të thonë që ekziston, disa thonë që nuk ekziston. Është një debat i vazhdueshëm. Kjo është debat i vazhdueshëm, edhe është mënyrën se si e percepton dhe koncepton. Unë futem në grupin e personave të cilët, do me thonë, nga momenti që nuk e shohin dhe nuk e prekin një gjë, nuk e besojnë. Qartë. Në këtë koncept futem. Kështu që nga ky moment, do me thonë, unë kam mendimin tim për këtë pjesë. Po pse kam unë këtë mendim? Nuk do të thotë se nuk ekziston një mendim, nuk është nëse nuk është se nuk ekziston një mendim tjetër ndryshe. Qartë. Qartë, edhe mund të ekzistojë. Ne të falenderojmë për bisedën dhe urojmë që ata të cilët na dëgjuan edhe të jenë edhe më të ndërgjegjshëm edhe për të parë, edhe për të qenë më të kujdesshëm edhe për fëmijët e tyre apo të afërmit që kanë për të parë simptomat. Për të parandaluar një degradim edhe për të kuruar, se mundet të ketë raste të sukseshme. Faleminderit doktoresh.